Ano, quer foto de bebê? Fashion. Ah, não. Que mora toda a risada. A 2000 lopen? Lopen a 2000? Dove te shofe un po'. Ma mi è lungo. Rrugës ku shkon duke ishtu Një trëndafil banë në dore Flokët e thurur kurore Më e bukura për mua je Natën do t'vi në bachen tënde Trëndafile do t'i pres Do të të shikoju ty me ëndje Herët në mëngjes Të do kalos qapkëne në rrugë E me nduar Se sot palunek Duke hecur Një trëndafil ba në dorë Flok Kurore E bukura për mua je Banë dore Flokët e thurur kurore Me bukura Si dhe i tajmë kunat E me nduar Si do një me e bë fund Krejt një ga një e bëjmë Krejt e pullat, krejt atje, krejt atje, krejt atje Krejt e pullat, që dhe bëjmë Paka shumë e këptonë Të shmen pullat Njoni e për pullat mrena, njoni uj, njoni ushqin Qo se do me me mjeljen Jo, për e bëjmë Mjellin. Ama se ne bajkat kushe bëj bajkat, se bajkat janë... Unë bajkat se bëj kur. Bajkat të dy lopat, të gomari edhe të poni. A unë të lopat nuk e prejtë do të... Do të bëjmë, s'ka në qërën bëjmë. Pa ndaj thash mund bëj që do dhe punë, bëj edhe gjitha vëtëm bajkat si prejtë. Su një me stomake dhe më vje me vjellë. As të gomari? Jo, jo, të gjithave përveç lopëve, thash. Aha, veç lopëve, oke. Të gjithave tjera vej me mund, po futëm të dhitë për shumë. Unë dhe prej bajtat e lopës? Unë dhe kryjë pullat edhe prej pullat dhja tje. Hello, Lara! Thank you. Hello! Natën do të vinë, bëqën të ndë Trënda file do t'i pres Do të me meja jo dhja se të shmen me që shkjo. Dhe shmen me! Dhe tërbu me dhe bespre me! Dhe tërbu me dhe bespre me! Dhe bes... Oh, sa e mirë! Kanë bërë shumë të këdhja, përndaj. Unë do shkët e lopët, kam shumë frikë. Kam shumë frikë dhe ma vund me fkelë. Moski, mi goca, moski! Moski, se të hënë ndo ikim të dyja! Zërka kushës, mos e dukem si Valeri.
A ka gjes? Yes, au. Ka një sfur ka ty? Jo, shpirt. Ska si sfur? Okej. Okay. Ska sfur? Se hoqa ka shpirt? Po se jam brënda dhive, s'bi shjetu. Po dhe bërë shumë. Dhe bërë. Se për shkena pësone. Ska sfur? E disin duke tira e... He, unë do hishë dhe të lopës. Po unë do hishë kakardhia të dhis. Pse s'kemi sfur ka? Edhe i qoj Dionisit e arena. Në hesh për përpondë ato. Ishi ti të heqe dhe unë tortat familjare. Lozi! Qa keni mi gra? S'po ju marrë vesh? Kene problem? Mura, kene hal, mura? Mura, kene hal? Mura. Alozi!